Në Arizona, kufiri me shteteve të bashkuara dhe Meksikës kalon në për Sonoran, një mjedisi rëzikshëm për emigrantët. Pengese e parë është terenin në përgjësi, sidomos këtu në taksën, është shumë i vështirë. Pastaj në zetësia rritë rëzishet e udhëtimit, thot për zërin e Amerikës Martin Willen, agenti patrullës kufitare Amerikane. A i se sfit për emigrantët është muri kufitar, por edhe disa pengesat të tjera më pak të dukshme. Technology, technology. Ne përdorim teknologjin e kamerave, atë të sensorove dhe reagimin ton të shpejt për të ndërhyrë kur dikush kalon kufirin, thot Zoti Wellen. Me gjitha një numër rekord kord e migrantër shkaluan kufirin jugor të shteteve të bashkuara në vitin 2023. Edhe në terenin e vështirë të koridorit pranë qytetit në Gales, janë registruar shifra rekord të përpjekjeve për ta kaluar kufirin. Që pas një uftimit zyrtar, shifrat kanë rënd, thot Robert Ortiz, agenti patrullës kufitare amerikane. A i thot se një urder ekzekutivin nënshkruar nga presidenti Joe Biden në qershor a shpërsoj kufizimet për emigrantët dhe azil kërkuesit. Përveç kësaj në ndihmon në largimin e tyre, shumë procese përshpejtohen, thot Zoti Ortiz për zërin e Amerikës. Patrulla kufitare thot se në zonën në kanë kaluar njerës nga mbi 150 vendet të ndryshme. Numri e migrantëve nga vendet afrikane dhe aziatike ka shënua rënje. Sepse tek pjesa tjetër e botës po përsilën mesajës se për të hyrë në mënyrë të jashtë lishme në shtetet e bashkuara ka pasoja, thot zoti Ortiz. Por për disa ekspert, siguria kufitare është çështje më komplekse se sa thjesht pengesat. Talk... Mendoj se flasim për sigurinë e kufirit pa e ditur realisht se çfarë në kupton kjo, thot ekspertja Ana Okoa O'Leary. Ajo është bashkëdrejtore e Institutit të Migracionit të Universitetit të Arizonës. What I would think a secure border Mendoj se për një kufit të sigur duhet të trajtohen shkashet rënjësore të emigracionit, arsye që frimzoj njerëzit të kalojnë kufirin, thot ajo për zërin Amerikës. Pak javë para zxedhive presidenciale të nëntorit, emigracioni është një nga qështjet kryesore. Por ekspertja o Larry thot se mardhënje e komuniteteve pran kufirit me emigracionin është e ndërlikuar here legally and are still considered bad immigrants. Edhe ata që vijnë këtu në mënyrë të ligjshme konsiderohen si emigrantë të këqij, prandaj nuk ka ndonjë dallim. Ne jemi produkti një cikli mbi kalimet e ligjshme ose të paligjshme kufitare, thot zonja O'Leary. Or or not legally. Ndërkohë, patrulla kufitare do të vazhdojë punën për të penguar kalimet e paligjshme kufitare.